O, Allah, jam së musët. Më që një kusur. Kur e pash ata thmi, o, baba, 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 tina, Cërnagorit, oj, nonë, oj, nonë, oj, nonë, vjosës, jam ka të hongër buk, rap më nalë që ty, e lash. E drejtë, jam ardhë, jam ratë, ma ngjiti kryt, o doj, o të ma ngjiti kryt. E pi hopa e birë shahadet. Po thash, po qarë, baba, Allah, është ka ata mëre, qysh me tho baba, fëmis të vetë, e ki baba Albinin ka ka, qelë mëri tokë. Jo, bre, e ka dy cigare për i herë, i pisha. Pa i pot, bre, për i zotë, zotit e shindalë, Dimal Basha, Vjosa. E aja qika e Raif Milicit, ky Cërnagori, të ushtria atje, të qitë kërë dhe përdhishta. Veç një shpresë më ka met, veç një. Me ardhë Hashimi sa më shpejt. Përndryshe na ka harru dreqi, shqiptar s'ka. U kry puna. Majeni men, shpëtimi jonë është ardhja e Hashimit. Po ku i thuhet mëre baba tina, po çfarë baballarësh janë ata mëre, me i thonë fëmis, s'më ki mu bo, po ki binin, po qysh mëre kështu mëre. Është po i bjen dhe me gruja tyne, është gruja binit, jo atyne. Dhe më thonë, bini shumë gro, shumë thmi. Atë vetën e ka qitë për jashtë, se ka aty heq. Ko, ko, shëna ka gjetë. E del një vallohi shlirë, e merr një dominila e vajton atë Kosovë, e cep me cep. Unë e thash, jam ko të hongër bukë, besa, një veç kur mu kanol, trak, kur i pash ata thmi, Të piskote dhe thash, o, zot, shko bo kështu me neve, s'mujta me përbi bukën. Edhe erdha trak jo mrahet, ma ngjiti kryt, o, zoti jam. Dy hapa për i herë. Thash, shko bo kështu. Qysh nihet, thash, Adem Jashari, e dëshmorë tjertë në varre kur të shohin në kry Dimal Bashën kur të viqin me Osmanin, Osmanoviqën, qysh dush thuj. Tani more të mjerë, Dejona Mihali e zëja shpis në Kosovë. Ko, ko, që na ka gjetë. Dejona Mihali ta sjell në gisht Kosovën, qështu që. Krejt për komandës të saj ta shkojnë. Kush o Dejona Mihali, hene lexone. Ju del grek. Ko, ko. Sa po tham o mi mshel mos me fol sa kur po i sheh njeri po të kup barku s'ki qare pa fol edhe ju luta zotit thash o zot binat Hashim sa ma shpejt në Kosovë me na pshtu me ftyrë se krejt bota ka me kesh veç ja ka nis me kesh me ne. Çka me knu bre, kopja që të li që ku kam qaty, su m'jepet mi kap me knu ma kanë hup vullnetin, çka me thonë vlo? Qysh me i knu ata dëshmo, qa me thonë të shkretit që e kanë dhënë jetën për këtë ven, edhe ja kanë morë ftyrën në vorre. Qysh me knu, s'knohet o vlo. Haj që po më ata njerëz. Besoni s'po ju rrej, e kopi shpesh çiftelin, as gishtat s'më punojnë, as kam pikë vullneti, se më shko menja ato ata që janë dek. Koko, tham sa gjaku, sa thmija u masakru, pej barki jau kanë nxjerrë nonave të veta, pej barki, për zholli, e kanë pre nonën, ja kanë nxjerrë thmin, e ja kanë gju, ja kanë zi, e i kanë coptu pleqt, e i kanë coptu thmin, e grot, e kanë dhunu, e i harrun! Qenefat, i harrun krejt. I kanë harru edhe ata që i kanë pas anëtarë të familjes të veta. Janë kap mas biznisit, janë kap mas sefoje, janë kap mas pasunije, pasha zotin s'u bjen men që ju ka vra kush. O pasha një zot që s'ka mi ta. Sot me dek s'u mjet marak me thot rrnoj veç edhe një dit e ta shoh kit milet e ta shoh kit popull n'kit gjendje. Ma mirë o me dek njeri mos me pa se me pa e me ni kështu. E po i lutna Zotit natë e dit o Zot bjena Hashim sa ma shpejt se shkum posht. Pa poshi ai, poshi qysh i zgërgëllojke sytë e i fryke fulqit kur i thejshin fëmija mi baba. O zoti, o zoti, o kaloni mirë se une, une qysh çka po shoh, çka veç po më bo barku, bup, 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 bup. Se nuk e kam besu që ka qësi shqiptar. O ma mirë bre në terr. O ma mirë bre është hiq mos me i pa me sy. Ja, hajde kaloni mirë, jo, s'muj. S'muj mo, veç mujsha me bo sy gjumë qëty, se i piva dy hapa, se son po i shoh at hajvanat ashty, pasha zotin mos vet. Hajt kaloni mirë.